Dalja nga shtratja e lumit të vjos në fillim të muajit shkurt ka sjellë mbeturina të ndryshme, duke sjellë një masakër mjedisore. Mbeturina të çfarëdollojshme që janë përqendruar në një vijë bregdetare prej 3 kilometër, që nga plazhi i Drovorit në fshatin Akërnie deri në kanalin e lagunës së Nardës. Me mbeturinat plastike lumi ka sjell po ashtu edhe mbetje drojnësh të djegur. Kjo një tjetër masakër për gjën e gjallë të lagunës së Nardës, pasi karboni që mbar të druri i djegur helmon peshkun dhe gjën e gjallë në këtë lagunë. Nuk është e paraherë që lumi vjos pasi del nga shtrati sjell mbeturina pafund, por kësaj herë si asnjëherë në 25 vite deti i gazpostuar në afërsitë të lagunës së Nardës. Peshkatarët e Nardës ndjehen të kërcënuar nga këto mbetje pasi kanali që lidh lagunën me detin është edhe zona ku janë mbetjet më të shumta, pasi është edhe periudha kur peshku nga deti hyn në lagunë, e nëse së bashku me ujin e detit hyn edhe mbeturinat, kjo do t'jetë një masakër dhe një ngordhje masive e gjithë së gjallë të lagunës. Peshkatarët e zonës shprehen se me mundësitë e tyre po heqin sa të mundin këto mbetje nga hyrja e kanalit, por është e pamundur pasi janë sasi të mëdha me mbetje dhe është një masakër mjedisore. Ndërkohë janë njoftuar të gjitha instancat shtetërore për këtë situatë, ndërsa nga Ministria e Bujqësisë pritet të dërgohet një grup për të ndërhyrë në këtë zonë.